të dashur bashkantën tanë, të dashur prindër, ju përshëndesim në emër të Shoqërisë Kulturore Artistike Besa, Shoqatës së Prindërve Shqiptare në Bi, si dhe anëtarëve, vullnetarët, që gjithmonë i kemi si krahë i djathtë e ymë. Ju përshëndesim dhe ju dëshirojmë mirëseardhjen në këtë ditë të bukur festive, në cilën do të ambëstojmë 101 vjet vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë. Në programin e sotëm, përveç nxënësve të shkollës Shqipe në Bill, do t'i kemi në nxënësit e shkollës Shqipe nga Burgdorfi dhe Elanën Tani, të cilën do të na zbukurojnë skenën. Kuptohet edhe vallët nga Shoqëria Kulturore Artistike Besa nuk do të na mungojnë. Fjallën ja japim mësuesës e shkollës Shqipe me një referat kushtuar pavarësisë e Shqipërisë. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur që të festojmë së bashku në këtë ditë të bekuar. Festat e nëntorit janë festat e fërnarisë sonë kombëtare. Për këto data të rëndësishme, sot të duam të gjithë për të kujtuar personalitetet dhe veprat e atyre, të cilët kanë kontribuar që ne sot të gëzojmë gjuhën, flamurin, shtetin dhe identitetin tonë. Në këtë muaj, me datën 22 të vitit 1908, në kompresin e manastirit, usohë vendimi për përdorimin e alfabetit e gjuhës Shqipe, të cilën e përdorim ne sot. 28 nëntori, dita e flamurit, është festa që bashkon shqiptarët anë e mban botës, festa që shqiptarët i bën një. Kjo i referohet shpalljes së pavarësisë më 28 nëntor të vitit 1912 dhe gritjes së flamurit në Vlorë nga Ismail Qemali, i cili përputhet me të njëjtën ditë ku Skënderbeu e ngriti flamurin e njëjtë në kruaj në 28 nëntor të vitit 1443. Gjithashtu, edhe 28 nëntor i vitit 1997, në Kosovë është data e shfaqjes publike të ushtrisë sonë të cilëndishme, UÇK-së, ndërsa themelimi i saj është në 17 nëntor 1994. Gjatë të kaluarës së vështirë, shqiptarët arritën të mbrojnë kombin e tyre të gjakun e lirë në jetim. Jemi dhe popujt e rada autokton që jetojnë të vrimcuar në shtete dhe të përqatë shtetit tamë. Jemi popull shembull ku bëhet fjale për tolerancën ndërfetare që në bashkon një gjupë, një flamur, një gjatë. Shfrytëzoj rastin për urime më të përzemërta me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë, ditës së flamurit, me dëshirën që të jetojnë për herë të bashkuar në harmoni me njëri tjetrin, duke kujtuar me krenari të kaluarën, duke mbrojtër të dashmen dhe duke ndihmuar të ardhmen. Gëzuar dita e flamurit. Fjallën ja japi kryetarit të Shoqërisë Kulturore Artistike Besa. Përshëndetje të pranishëm, përshëndetje vëllezër dhe motra, në emër të Shoqërisë Kulturore Artistike Besa ju uroj këtë festë madhështore dhe dash Zoti që çdo herë të jemi së bashku sa më shumë të festojmë këto festa të pavarësisë të Shqipërisë 111 vjetorin. Atëherë në emër të Shoqërisë Kulturore Artistike ju uroj edhe ne çdo të mirë e të gjitha të mirat në të ardhmen të shoqërisë tonë këtu në Bjerë-Bjele, si çdo herë kuptohet, mundohemi ato mundësitë tona pak a shumë me grupin e Shoqërisë Kulturore Artistike me argëtu, me u botë gjitha të mira si dhe shkolla Shqipe në bashkëpunim me neve, nuk mund të ashkalojmë edhe zyberdrimën e të cili çdo herë ka qenë i angazhuar me neve, po lëndje, pa përgjë, ju uroj çdo të mirë si Zyberi edhe gjithë juve, ju falënderit e me gjitha të mirat.
Katolës, të Lapshit, Katolit Bernit, Zonin Saime Jusufën. Përshëndetje të dashur bashkëndetar, urime Shoqërisë Besa për këtë organizim, urime Shkollës Shqipe këtu në Vjenë, e cila ka mbush mbi 30 vjet të ekzistencës së saj dhe vazhdon të funksionojë. Jemi mbledhur sot këtu në një festë të madhe, festën e pavarësisë së Shqipërisë, ngritjes së flamurit kombëtar, ngritjes së flamurit spari nga Skënderbeu në vitin 1923, duke vazhduar me Ismail Qemalin në 1912, pastaj medalin në UÇK-s në 1997, ditëlindjen në të madhit Adem Jashari kemi 28 nëntorin. Dhe nëntorët e tjerë do të na vinë sigurisht nëntori i tretë të bashkuar dhe ju uroj gjithë të gëzuar. Faleminderit. Fjallën ja japim mësusit ka përdojnë Besa Aliu. Të dëruar mësati, të dëruar pilar, dhe ju të dashë në mësatës. Ki muaj të petit ne, ka qenë dhe mbetë të simbol i bashkimit, lidjes, krenaris, vendoshmëris të popullit shqiptarë. Lirien e arritur është vlera jonë dhe pasuria më e shmuar e shëtërisë tonë, e cila nuk falët e asë drogët, por fitohet në shumë punë për pjekje gjatë dhe muajtje, prezash. Festat e nëntorit janë festat e krenarisë sonë kombëtare, andaj, sot të ditë ne, me përkullje i kujtojmë gjeneratat e personalitetet kombëtare, duke shprehur respekt dhe mirënjohje për të gjithë ata që e mbajtë në emër të Shkollës Shqipe të Burtorit dhe të Lankritarit, ju urojmë gëzuar festat e nëntorit. Në skenë do t'i kemi nxënësit që ndjekin mësimin plotësues në Shkollën Shqipe me këngën Një Lahut e Një Flamur dhe Zemra Mrap për Një Shqipëri.
Bukur. Oh,
Programin e vazhdojnë PPZ Gazetarët e Shkollës Shqipe. Flamuri, recituar nga Gent Selimi.
një fe, një gjuhë, një Shqipëri. Shiko, një letër. Me siguri do të jetë nga parola turke, si një kuat të gjithë në përto. Jo, është një letër, është një shqipë. E vërtet? Ua, është një qka e në përbushka. Nga në gjithë në neve, nga në gjithë. Ja po e në qo.
në skenë i ftojmë të gjithë nxënësit që ndjekin mësimin në shkollën shqipe dhe vallëtarët e shoqërisë kulturore artistike Besa për një këngë të përbashkët. Këngë për UQK-n dhe Gjamadoni Via Via. Më pas vazhdojmë me këngëtarin Vëllëzërit Ali Musaj, të cili mësi do t'i përcjell Avni Neziri. Ju urojmë një mbasdite të këndshme. Gëzuar dita flamurit. Ju lutem vetëm një korrigjim, një vogël, ju ofozet Ali Musa, më pa